Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin informativ të orës 23 në RTK. Festivali këngës në RTK po bën përgatitjet e fundit për edicionin e dytë. Për t'i parë nga afër punët që po kryhen, aty qëndroi për disa momente kryetari Prishtinës Përparim Rama. Gjithçka po bëhet gati për skenën madhështore në festivalin e këngës, në radio televizionin e Kosovës. Konkurentët, orkestra e stafi përgjegjës, po i bëjnë provat e fundit një dit paranisjes së Fest 2024. Një dit paranisjes së edicionit të dytë, aty qëndroi edhe kryetari Prishtinës Përparim Rama. Kam dyshim që yje të muaja botërore kanë me dalë si rezultat i gjithë kësaj, pra në skenën ndërkombëtare, pra yjet që zhvillohen këtu, qytetarët e kryeqytetit të Kosovës, që të kenë mundësi që të i ofrohen me talentet e tyre gjithë botës. Drejtori i televizionit Rilind Gërvala thotë se RTK po angazhohet që vitin e ardhshëm Kosova të merë pjesë në Eurovision. Nuk dua të ngutem, por do të jetë një festival i përmasave të Eurovisionit. Vështirësit e RTK-s janë më shumë financiare se sa që janë të stafit profesional, por me ndihmën e institucioneve shtetërore dhe atyre lokale, si kurse është Pallati i Rinis, Komuna e Prishtinës, Ministria e Kulturës, ne ja dolëm këtëherë që ta bëjmë festivalin ashtu si që ka hije kryeqytetit, si që ka hije Kosovës. Në vendin ku po mbahet për herë të dytë festivali, RTK ka vazhduar bashkëpunimin me menaxhmentin e Pallatit të Rinis, pikrisht në sallën e djegur më shumë se dy dekada. Edhe ne jemi të lumtur që edhe këtë vit jemi si bashk organizator të festivalit, e cila ka një renome dhe një qëndrim tjetër në aspektin edhe që na i shërbejna qytetarve. Festivali i këngës nis të njëjtën mbrëmje dhe transmetohet drejt për drejt në RTK. Nesër në Bruxelles pritet të mbahet takimi i radhës ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në nivel të kryenegociatorëve. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë se edhe këtë herë temë do të jetë marrëveshja e Ohrit. Agjenda është si ka qenë të kaluarën që urgjentisht të fillohet me implementimin e marrëveshjes së Ohrit dhe për nevojën që të dyja pale të bien dakord që të arrihet progres në dialog, ka thënë Stano. Ndërkaq lidhur me një takim trepalësh, Stano shprehur se ky takim do të varet nga vullneti i palëve. Ndërkohë, Komisioni Evropiane ka bërë hapin kyç për t'i mundësuar pagesat e para për vendet e Ballkanit Perëndimor nga plani i rritjes dhe i reformave, duke miratuar agendat e reformave për Kosovën dhe katër shtetet e tjera të rajonit. Komisioni Evropian ka adoptuar agendat e reformave për 5 shtetet e Ballkanit Perëndimor. Ishin këto dokumente që duhej të përpilonte secili shtet përfitues në mënyrë që të krijohen kushtet për pranimin e mjeteve të para financiare nga plani i rritjes. Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi dhe Serbia tani kanë agenda të adoptuara. Bosnia e Hercegovina ngeli pa të, sepse ky shtet kishte dorëzuar dokumentin e pakompletuar. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka cilësuar se është impresionuar nga puna e partnerëve të rajonit në përpilimin e agendave, të cilët si pas saj kanë demonstruar përkushtimin ndaj suksesit të planit të rritjes. Si pas von der Leyen, të gjithë përfitojnë nga plani i rritjes dhe ky përfaqëson një hap të madh për para drejt Bashkimit Evropian. Adoptimi i agendave të reformave u bë në ditën kur presidentja e Komisionit Evropian nisi vizitën zyrtare në Ballkanin Perëndimor. Turneun që do zhvillohet mes 23 dhe 26 tetorit, ajo e ka filluar me vizitën në Tiranë, ndërsa do e përmbyll në Podgoricë. Prishtinën von der Leyen do e vizitoj të shtunën, me çrast pritet të takohet me presidenten dhe kryeministrin e vendit. Ndërsa në Prishtinë, kryeministri Kurti foli për takimin që do ta ketë me presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, si dhe për procesin e Berlinit.
Kabineti qeveritar në mbledhjen e sotme ka marrë disa vendime. Me angazhimin 10 vjeçar të Kosovës për procesin e Berlinit e ka hapur mbledhjen e qeverisë kryeministri Albin Kurti, i pari ekzekutivit përmendi në nënshkrimin e marrëveshjeve në Berlin. Në Berlin, po ashtu nënshkruam deklaratën për tregun e përbashkët rajonal 2024-2028 dhe miratuam planin e rritë veprimit që tashmë është shtyllë e planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor, nga i cili Republika jonë përfiton deri në 882.6 milion euro. Kreu qeveris pashtu fuli për vizitën e presidentes e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në Kosovë, me të cilën tha se do të diskutoj për planin e zgjerimit të BE-s, ndërsa para lajmëroi vendimin për të dhënë fund pritjes gati 2 vjeçar që Bosnia dhe Hercegovina të ratifikoj marveshen për ljevizjen e lirë me letër njëftim të nëshkruar në Berlin, duke mundësuar kështu qytetarve të këti shtetit të dhëtojnë në drejtim të Kosovës nga 1 janari vidit ardhshëm, kur ti tha se ka nisër procesi i blerjes objekteve të ambasadave të Kosovës në Itali, Turqi, Francë, Gjermani dhe Kanada, e kur fuli për telekomin e Kosovës, kur ti tha se ka arritur ta nxjerrin nga Humnera. Duke mbështetur me kredi, operatorin publik e nxorëm nga Humnera dhe po e udhëheqim drejt zhvillimit. Telekomi i Kosovës, në partneritet me gigantet e teknologjisë nga Suedia dhe Kroacia, po i modernizon shërbimet e telefonisë mobile 4G dhe 5G në tërë vendin tonë. Në mbledhje të qeverisë janë miratuar nisma për lidhjen e marrëveshjes për trajnim dhe bashkëpunim në fushën e shëndetit ushtarak, ndërmjet Ministrisë së Mbrojtjes së Kosovës dhe Ministrisë së Mbrojtjes së Turqisë. Ekzekutivi ndau 45.000 euro për forumin ekonomik të Vienës, e gjithashtu mori vendim për shpronësimin e kompleksit memorial në Reçak, e vendime të tjera të rëndësishme. Pas mbledhjes së qeverisë, folën ministrat Libun Aliu dhe Elbert Krasniqi. Aliu foli rreth zgjerimit të hetimeve nga Prokuroria Speciale për faljen e borxheve të ujit. Ai u shpreh gatshëm të bashkëpunojë me organet hetuese për këtë çështje. Ministri Infrastrukturës Libun Aliu është deklaruar lidhur me raportimin e mediave se Prokuroria Speciale ka zgjeruar hetimet për rastin e faljes së borxheve ambalazhuesve të ujit, duke dhënë se nuk ka njoftim zyrtar se po hetohet lidhur me këtë çështje. Unë nuk kam asnjë informacion zyrtar. Pra, i tërë informacionit që e kemi marrë shkjo nga portalet, nga mediat që e kemi has, pra që ka zgjerim të hetimeve në cilin jam i përshirë dhe unë si ministri i ministrisë, me që rast pa pas në një qëndrim zyrtar nuk mund të deklaroj më tepër se sa atë që kam deklaru me një deklarim të përmes Facebookut, ku unë e shprej gatishmërinë time të plotë të jem në bashkëpunim të zbatimit të ligjit dhe të vendosjes së drejtësisë së plot. Pra, jam në dispozicion të drejtësisë dhe të zbatimit të ligjit në këtë pikë pa asnjë lloj hezitimi. Ai bëri këto komente pas mbledhjes së qeverisë. Aliu refuzoi të jap datë për përfundimin e autostradës Prishtinë-Gjilan, duke thënë se për këtë projekt heziton të flasë sepse kanë zvarritje të vazhdueshme, ndërsa i vlerësoi gabim deklarimet e mëhershme për hapjen e rrugës në fund të vitit 2023. Ministri Elbert Krasniqi foli për hapjen e urës, se cili tha se nuk ka asnjë arsye që të mbetet e mbyllur. Ne po presim që edhe partnerët tonë të jenë gati për hapjen e kësaj urës, për shkak se ata kanë paraqitur se siguria është një nga hezitimet e pikpamjeve tyre për hapjen e urës. Është mirë që ata deklarojnë, mirë po ne si institucionet e Republikës së Kosovës jemi gati, besojmë plotësisht që nuk ka asnjë arsye që kjo urë të mos hapet. Krasniqi ka folur edhe për mbyllin e objekteve të strukturave paralele në Kosovë, për cilët tha se të gjitha këto institucione paralele do të mbyllen. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi ka njoftuar se opozita ka thirrur seancë të jashtëzakonshme për nesër në orën 12. Kjo është bërë me nënshkrimin e 43 deputetëve të kuvendit. Deputeti Gashi tha se kjo kërkesë bëhet për t'i adresuar skandalet në korporatën energjetike të Kosovës. Në Hagë kanë vazhduar dëshmitë të dëshmitarëve në rastin ndaj shkrerëve të UÇK-s. Avokatët e mbrojtjes patën debat me dëshmitarin Fadil Geci, ndërkaq që i fundit tha se është aty për të thënë të vërtetën. Pas Gecit, në ulsin e dëshmitarit ishte Nureddin Bishi, i cili u intervistua nga prokuroria për angazhimin e tij në UÇK.
Për të tretën ditë me radhë, Fadil Geci ka dhënë dëshmin para trupit gjykues në Hagë në rastin ndaj shkrerve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Gjatë intervistimit pati një debat mes Gecit dhe avokatit të Hashim Thaçit. A e pranoni se ZPS-ja gjatë tregimit të intervistës Recep Selimit për ju e ka rritur edhe më tepër armiqsinë tua, ndaj Zotit Thaçi, dhe kjo armiqësi është bërë më e madhe se sa ka qenë përpara se sa ti jepni intervistën me ZPS-n dëshmitar. Unë mendoj e ki gabim, punën më të mirë që ka bon, kjo ka bon, kërë ka, da e ka ofru e krejt punësit e mundshme me po me sy tu, kusht ka qysh. Gecit ju prezentua dhe një demantim nga Rambuja për një deklarat që dëshmitari Geci dha gjatë seancës. A jeni në dieni që Rambuja nuk ka qenë pjesë e shtabit të përgjithshëm të UÇK-s në kohën kur është botuar kjo komunikat? Rambuja është njëri një marksist-leninist. Pas përfundimit të dëshmisë Gecit, radha për t'ju përgjigjur pyetjeve të prokuroris i erdhi në Nureddin Ibishit. Ai tregoi për inspirimin që të bëhet pjesë e UÇK-s. Rënja heroike e komandantit të Artur Suicim të Ratë Kosovës Zahir Pejazitit me dy bashkëluftarët e ti Akif Zemvallët edhe Edmond Hoxhës, më vonë pra edhe betija të Likoçarën Qirez, por si dhe mos betija e komandantit legendara dhe Mjasharit me pra ajo, ato ishi motivimet e mija. Dëshmia i Bishit në rasin dhe i Thaçit, Veselit, Krasniqit e Selimit vazhdojnë të enjtën. Gjykata në Tiranë ka marrë vendim që ish-presidenti i Shqipërisë Ilir Meta të mbahet në paraburgim në ndyshimin për korrupsion, shpërlarje parash dhe fshehje të pasurisë. Prokuroria nuk ka ngritur ende akt akuz, por gjykata njoftoi se Meta do të mbahet në paraburgim gjatë hetimeve ndaj tij. Gjykata gjithashtu urdhëroi ish-bashkëshorten Monika Kryemadhin, e cila dyshohet për të njëjtat krime të paraqitet në polici gjatë hetimeve. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit deklaroi se ish-prezidenti Meta dhe Kryemadhi në bashkëpunim me tyre, por edhe me funksionar të tjerë publik, janë përfshirë në korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Pes persona u vran dhe 22 të tjerë u plagosën, kur një grup sulmuesi shpërthyen një bombë dhe shtin me armë zjarri në ndërtesën e kompanisë mbrojtjes dhe hapësirës ajrore të Turqisë. Prezidenti turk Recep Tayyip Erdoğan e cilësoi sulm terrorist. Lidhur me këtë sulm ka reaguar edhe prezidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Ne qëndrojmë me aleatin tonë Turqin pas sulmit të sotëm terrorist në Ankara. Ngushëllimet tona më thella shkojnë për familjet dhe të dashurit e viktimave. Terrorizmi dhe dhuna nuk kanë vend në botën tonë, ka shkruar Osmani në rrjetin social X. Edhe kryetari i kuvendit, Glaukon Jufca, ka reaguar për sulmin duke thënë se sulmi sotëm Turqi është shokues dhe e dënojmë në mënyrën më të ashpër. Sulmin terrorist në Turqi e ka dënuar ashpër edhe ministri i brendshëm Celal Sveçla, i cili ndodhet në Turqi në kuadër të panajirit Saha Expo 2024, me rast është pritur në takime nga homologu i tij turk Aleja Yeril Kaya dhe ministri i mbrojtjes kombëtare të Turqisë Yashar Güler. Akte të tilla janë një tragjedi jo vetëm për viktimat dhe familjet të tyre, por për të gjithë ne që vazhdojmë të punojmë për paqe dhe siguri, ka shkruar Sveçla. Djekim në vazhdim materialin i cili sjell më shumë detaje për sulmin e sotëm në Turqi. Autoritetet turke kanë thënë se si pasue sulmi terrorist në ndërtesën e industrive të aerit dhe gjithësis, kompanisë qeveritare turke cila mirët me prodhimin e aeroplanve, helikopterve dhe fluturokeve papilot për qëllime civile dhe ushtarake, janë vrarë 5 dhe janë plagosur 22 persona. Si pas zyrtarve, forcët e sigurisë neutralizuan 2 prej sulmuesve, për deri sa, ende nuk dihet se sa persona kanë marrë pjesë në këtë sulm. Sulmi ndodhi gjatë orëve të paraditës, kur pas një shpërthimi masiv para ndërtesës së kompanisë, personat armatosur hynë në ndërtesë duke hapur zjarr. Edhe pse asnjë grup militant ende nuk ka marrë mbi vete përgjegjësinë, zyrtarët turk kanë thënë se besojnë që ai u organizua nga militantët e Partisë Punëtore Kurde, apo PKK, të cilët me dekada udhëhecin luftë kundër qeverisë në Ankara. Ky sulm u denua nga presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan,
i cili gjindet në samitin e BRICS-it në Rusi, i cili shtoi se kjo ngjarje është sulm ndaj tër kombit turk. Me këtë informacion nga Turqia, të ndruar shikues, ne kemi arritur në fund të këtij edicioni lajmesh. Faleminderit për vëmendje dhe bashkëmirupafshim.